Eso es lo que tú echas. Vă las și un camor modul meu ca să drăiți. Vărticăm. Magră, să lucre tu ceai? E domnul cot magră. Hai, ce din apă, pașu ce? Pașu ce? Shumë ka mor modi për një person. Seriozisht shumë. Edhe familie më ka mor modi, ato po se po është dit me koft, ama për një person. E di normal. Ro. Dhe për shumë. It's wrong time and wrong place. Shumë. Shumë. Oh. Thanks, Krizamot. Asi që. Brek, apo do në qaj? Apo do në qaj? Kriama një sigurë? Albion, apo dush me ngu dishka? Hajtë shko prej do limon. Po shkojtë marë. Hajtë kri shko prej edhe pro do limon, lu që tëmë. Hajtë cëmë po shkojtë marë cigaret e vlad. Hajtë e të marë shlimonin jetë që taj e puna. Thanks. Vlad, hajtë.